Tash pa dozë modestie e thojt. Si jo më që shdo shpirti, s'ba me thirrë të shumë. Me pështu syza veç ka të zama ku më rrinë mirë. Respektoj mendimin e gjithkujt, po s'e marr Absolutisht. Eee, kush je mëre te kështu me këto farë gjeste? Me këto gestikulacione, a bojnë, a s'bojnë? Dej dikon. Ish. Mere po. Ma të mija i patë që ajo petonit, nuk do është mija, këti Edit. Edit. Që ato të najtën shumë bukur. Veç mos mi pëlqy dikujna diçka se e ti na bëhet në qast. E çka, nëse më pëlqen ti mu, a bohesh imi në qast? Me njëre. Ufa! Kjo pyetja ma e mirë që e ku marrë peshe mi në Big Brother me herë. Po s'mora përgjigje. Nejse. Prime. Mirë, mirë, sa se. Po shki. Përgjigjen. E, sa se e ko një sharm, që di në njerëzit për vete. Jo, shumë të thënë një. Këtë mi bo rafsh. A ke po? Pasha Allah i mirë. O zemra janë me një. Zemra është lëndu. Unë tham që Po vish kushtrimi s'po muj. Qa s'po më kushtrimin? Mi bo për veti. Na të shpish, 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 sa sa? As i fundit, as i pari, jo, jo, si e ti. Dhe pse do Vllai madh, cigare, të lutem. Pa ty. As i fundit, as i pari, jo, jo, si e ti. Dhe pse do të marri malli më mirë pa ty. Mashallah. Oh, cigare. Lavanderia është e hapur. Lab, hajtë me folë ti nashta të ngojnë. Mas e po ti komunikim me kamera. Shtë të me pamje ka deti. No, që pasha. Ka deti për ty? Love you. Se më thashë ma që të bark bebën për guje. Do të zoj për njëre ka deti për ty? Që pamja ime e preferuar. Edhe syti ka si Por det. si Zogmali, por si Valdeti, vjen gjuar Shqipe në vendin tim. Djem si Luana, djem si Petrita. Që që dorë, pa ka që të shtinë atë ti. Oh. Pasi kështu syzë do mirë. Qa ki të marrë në krye? Ajo që ma kanë gjitë atë elastikun, po... Pëshën se ku mjek. Sasa, dera në lavanderi është e hapur. Ufa. E moj Benki. S'kina, po pra vllai i madh. Ose po revoltohemi. Po i marrim valigjet krejt po dalin. Ha? Shumë të keq. Qu kopjen e qaj. Qa që tash? Ku të ma ngjet edhe mu. Nuk, jo, jam ftoft. Edhe që ti dy fitera, bro. Jam ftoft, nuk ta ngjes. Ani, a kërkove në isan për ftofje? Kërkova këto veç më shtrekul që shpirti.